Ne do të ndalemi tashmë tek kronika e ditës së djeshme, ku Kuvendi ka nisur procedurën për paketën KÇK, ndërkohë vetëm pak ditë më parë ka pasur një organizim nga ana e 12 shoqatave në vend, të cilët janë shprehur kundër paketës KÇK, sipas tyre cënon kushtetutën. Por më tepër ne do të flasim në studio me drejtoreshën ekzekutive të Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Erida Skëndaj. Akti normativ për luftën ndaj krimit organizuar nga sot ka nisur procedurën e diskutimit e miratimit në parlament. Sipas kushtetutës, ky akt, edhe pse ka hyrë në fuqi, duhet miratohet nga deputetët brenda 45 ditëve. Ju njoftoj se nga Këshilli i Ministrave është depozituar sot në Kuvend akti normativ numër 1 datë 31 i pari 2020 për masat parandaluese në kuadër të forcimit luftës kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda dhe konsolidimit të rendit dhe të sigurisë publike. Aktet normativ me fuqinë e ligjit hyjnë automatikisht në programin e punës së Kuvendit. Akti normativ e mbrojti ministri i Brendshëm, sipas të cilit ligji antimafia nuk ka dhënë asnjë efekte, prandaj ishte i nevojshëm një kuadër i ri ligjor. Por për opozitën në parlament, lufta ndaj KÇK-s duhet të nisë nga vetë deputetët. Të gjithë shqiptarët e dinë që pasuritë e krimit organizuar janë ende të paprekura në masën e tyre të madhe. Për arsye të hezitimit sistemit drejtësisë për të marrë me to. Po ju them që në vitin 2019, policia e shtetit ka ndërmarrë masa për sekuestrimin e mbi 90 milion euro pasuri të vendosura në mënyrë të paligjshme. Por nuk është se këto masa të policisë janë konkretizuar me vendime përfundimtare konfiskimi nga sistemi i drejtësisë. Për arsye që tashmë çdo shqiptar i di. Shqiptarët e di çfarë duan sot? Duan të kapen KÇK-t e vërtet që fillojnë pikërisht nga ky parlament. Llogaridhënia duhet jepet nga këta parlamentar, nga këta ish parlamentar ose sot që janë në qeveri. Paralelisht me ligjin për konfiskimin e pasurive të krimit organizuar, mazhoranca do të miratojë disa ndryshime në ligjet e reformës në drejtësi, që kanë të bëjnë me masat ndaj gjyqtarëve e prokurorëve që shkelin ligjin e që është pjesë përbërëse e paketës anti-KÇK. Sipas këtyre ndryshimeve, në rastet e shkeljes së ligjit, inspektori i lartë i drejtësisë i drejtohet Këshillit të Lartë Gjyqësor ose të prokurorisë, dhe gjyqtari ose prokurori pezullohen brenda 3 ditëve. Këto ndërhyrje pritet miratohen javën e ardhshme, synojnë të rregullojnë një situatë bëshllëku ku për muaj me radhë nuk merri dot asnjë masë ndaj gjyqtarëve prokurorëve për shkak se nuk ishte zgjedhur inspektori i lartë i drejtësisë. Para 2 ditësh kanë qenë 12 organizata, të cilat janë shprehur se paketa KÇK ka cënon kushtetutën. Në fakt, mos e pak më parë që janë shtuar dhe të tjera, janë bërë tashmë 20 organizata të cilat janë kundër një pakete të tillë. Për të diskutuar konkretisht se ku cënohet kushtetuta e Shqipërisë dhe Konventa Europiane të Drejtave të Njerëzit me paketën kap çfarë të kapësh, me mua në studio është bashkuar drejtoresha ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Erida Skëndaj. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që u riktheve sërish për paketën KÇK, ku në atë kohë nuk ishim në fakt një draft edhe të bërë publik, ju e kishit arritur ta siguronit përmes medias, nga dita e shtunë. Ka vetëm pak ditë në fakt që është bërë publik. Cilat janë shkeljet që ju keni konstatuar dhe jeni shprehur kundër, le të themi, sepse ka cënim të kushtetutës? Atëherë, së pari drafti që ka qarkulluar në media më herët nga drafti aktual ka ndryshime, por prapë se takon pjesës së shkeljes të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, parimeve të shtetit të së drejtës dhe parimeve që qëndrojnë në themel të arkitekturës kushtetuese, ne ndajmë sërish shqetësime shumë madhore. Dhe sa më shumë e lexon këtë paket ligjore, këtë akt normativ me fuqinë e ligjit, aq më shumë shkelje të tilla gjenë përsa i takon këtyre standardeve, dhe unë po e filloj që në pjesën e asaj që ka kushtetuta parashikon për aktin normativ. Pra pa kaluar në pjesën e substancës dhe të thelbit të këtij akti normativ, të cilin do ta trajtojmë më vonë. Së pari, ne nuk kemi ende një relacion zyrtar pranvera lidhur me këtë akt normativ me fuqinë e ligjit, se në çfarë kushte të nevojës dhe të urgjencës lindi ky akt normativ. Dhe po të dëgjojmë deklaratat e ekzekutivit lidhur me nevojën dhe urgjencën
që çojnë miratimin e këtij akti normativ, shpeshherë deklaratat janë dhe kontradiktore. Shumë unë dje po dëgjoja një debat televiziv ku u ligjërua publikisht se një nga arsyet ishte fakti që pati vonesa në ngritjen e spakut dhe tashmë në fund që është ngritur spaku ende nuk i ka kapacitetet ose është në fillimet e punës së tij. Mirë, po problemi si një dublues e spakut. Problemi që ka të bëjë me pjesën e zbatimit të reformës në drejtësi nuk është një problem që lindi sot apo dje apo para një muaji. Dihet që reforma në drejtësi u miratua në vitin 2016, në korrik të 2016-ës. Ne jemi në shkurt të 2020-ës, pra kanë kaluar rreth 3 vite gjysmë dhe për ironi të fatit me ngritjen apo me jetësimin e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ne tashmë kemi këtë akt normativ me fuqinë e ligjit, që në fakt në vetvete i gjithë vullneti si i qeverisë apo dhe i parlamentit duhet ishte se si t'i mbështesim këto struktura, t'i pajisim me infrastrukturën dhe burimet e duhura njerëzore, teknike, apo me çfarëdo lloj kapaciteti tjetër të nevojshëm për t'u asistuar dhe nga ekspertë huaj, ne jemi përballë këtij akti normativ me fuqinë e ligjit, i cili rregullon dhe çështjet të cilat bien në rregullimin e ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar. Pse? Sepse zgjeron kompetencën lëndore të prokurorisë së posaçme, zgjeron kompetencën lëndore të gjykatës së posaçme dhe të gjitha këto çështje apo vendos afate dhe procedura për prokurorinë dhe për gjykatën, aman procedurat, afatet dhe detajet që kanë të bëjnë me mënyrën se si funksionon prokuroria dhe gjykata, ne dimë që rregullohen me ligj që kërkon shumicë të cilësuar. Dhe gjykata kushtetuese në vendimarrjet e saj ka theksuar që për ato ligje për të cilat kërkohet shumicë e cilësuar është në diskrecion të kuvendit që t'i kalojmë një procedurë të rregullt parlamentare, pra me komisionet përgjegjëse dhe me diskutimet përkatëse në këto komisione dhe nuk mund të kalojnë me akte normative me fuqinë e ligjit, sepse akti normativ me fuqinë e ligjit e kufizon diskrecionin e pushtetit ligjbërës dhe për shkak nevojës dhe të urgjencës i jep deri diku atributet natyrës legjislative Këshillit të Ministrave, pavarësisht se deri 45 ditë mbas miratimit të këtij akti, kuvendi do duhet të thotë fjalën përfundimtare, por akti normativ ka një problematik, sepse ai fillon dhe i shtrin efektet juridike menjëherë me momentin e miratimit të tij. Pra pavarësisht nëse kuvendi e miraton apo jo këtë akt normativ, ai ka filluar dhe i jep efektet e tij. Dhe në vlerësimin e gjykatës kushtetuese për ligjet që kërkojnë shumicë të cilësuar, është kompetencë ekskluzive e kuvendit t'i marrë ato në shqyrtim sipas një procedure të rregullt parlamentare dhe ato nuk mund kalojnë me procedurë të përshpejtuar. Pra që në pjesën e aspektit formal o procedural, akti normativ ka probleme të rënda kushtetuese pasi kemi një jurisprudencë të gjykatës kushtetuese ku thuhet që akte të tilla nuk duhet të kalojnë me sipas nenit 101, pra si akte normative me fuqinë e ligjit, por ato duhet të depozitohen si projekt ligje, pra nuk mund të fillojnë efektet me njëherë dhe më pas të shurtohet nga kuvendi dhe të vendoset nga kuvendi. Ndërkohë, çfarë ndodh në vlerësimin tonë? Në vlerësimin tonë, ky akt normativ e dobëson rolin e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Para disa ditësh ne jemi njohur me deklaratat e kreut të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i cili thotë që kompetenca lëndore e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme është shumë e gjerë dhe me këtë numër prokurorësh dhe gjyqtarësh është e pamundur që të përballohet e gjithë kjo kompetencë lëndore, pra të luftohet korrupsioni dhe krimi i organizuar. Ndërkohë, me këtë akt normativ ne i japim atribute si prokurorisë dhe gjykatës së posaçme për të vendosur masa të natyrës parandaluese, kështu konsiderohen në aktin normativ, masa parandaluese në drejtim të kufizimit të lirisë personit apo në drejtim të kufizimit të pasurisë së tij. Dhe kjo bën që prokuroria dhe gjykata të jetë e mbingarkuar në veprimtarinë e saj, i shton dhe një dosë tjetër dhe duke qenë e mbingarkuar humbet fokusi parsor dhe misioni më thelbësor që në vlerësimin ton duhet të ketë prokuroria dhe gjykata e posaçme. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në mënyrë të veçantë për zyrtarët apo ish zyrtarët e nivelit lartë. Ky ka qenë një nga shqetësimet pse ne kemi ardhur në nevojën për të miratuar reformën
drejtësisë. Pse? Sepse kishin pandushkueshmëri të korrupsionit dhe të krimit të organizuar në mënyrë veçantë dhe imunitet të funksionarëve nivelit të lartë, duke shtuar ngarkesën dhe punën si të prokurorisë dhe të gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke që kemi zhvendosje të fokusit nga misioni parsor që në fakt dy struktura duhet të kishin për të marrë gjithashtu masa të natyrës parandaluese. Për të mos u futur më pas në pjesën e transparencës dhe të konsultimit, ku ne kemi qenë bashkë në të studion në fillimet e muajit janar, ku kemi diskutuar faktin që pavarësisht insistimit të vazhdueshëm të organizatave shoqërisë civile për të njohur me draftin zyrtar të hartuar nga Këshilli i Ministrave, në asnjë moment nuk kemi thirrur, nuk ka patur asnjë konsultim publik me organizatat vendase që mbrojnë të drejtat dhe liritë e personave, dhe kjo në vlerësimin tonë përbën një cënim të parimit të transparencës, të konsultimit gjithëpërfshirës, por dhe të llogaridhënies që institucionet duhet të kenë në raport me nisma të tilla shumë të rëndësishme legjislative. Nëse dëgjojmë deklaratat e mazhuratës, thonë që ky akt normativ, kjo paketë ka marrë bekimin e ndërkombëtarëve, sepse është përshëndetur si nga Bashkimi Evropian ashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që pavarësisht nëse lexoja mes rreshtave, tregoheshin të kujdesshëm për të thënë që duhet të jemi shumë të kujdesshëm që mos cënojmë konventat apo edhe kushtetutën. Është e vërtet, domethënë nuk dua të futem në interpretimet të deklaratave që kanë dhënë ndërkombëtarët, pavarësisht se kjo në vlerësimin tim si përfaqësues e një organizate vendase nuk e zber rolin që organizatat vetë duhet të kenë, dhe jo detyrimisht qëndrimet që aktorë të ndryshëm kanë në këtë proces do të jenë të pajtueshme apo të harmonizuara, pavarësisht këtyre deklaratave në vlerësimin ton. Paketa ligjore ka problematika në drejtim të respektimit të parimeve të shtetit të së drejtës dhe në mënyrë veçantë parimit të ndarjes balancimit pushteteve pasi operacionit forca e ligjit, i cili është strukturë e policisë së shtetit, i jepen kompetenca me natyrë gati gjyqësore. Domethënë dhe operacioni forca e ligjit po të shikohet në mënyrën se si vendos në lëvizje prokurorin për të kërkuar vendosjen e kufizimeve të natyrës personale, pra që personit i kufizohet liria, apo kufizime të natyrës pasurore që t'i sekuestrohet pasuria, ka një rol deciziv, madje në dispozitat të caktuara të aktit normativ, prokuroria kthehet thjesht në një noter të asaj që ka kërkuar operacioni forca e ligjit dhe nuk ka diskrecion në disa prej këtyre dispozitave, për shembull në nenjen 10 të aktit normativ që parashikon masat parandaluese personale, aty parashikohet që me kërkesë të arsyetuar të operacionit forca e ligjit, prokurori drejtohet gjykatës për të vendosur këto masa, por në fakt nuk i jepet asnjë atribut prokurorit për të vlerësuar nëse kërkesa e OFL-s është një kërkesë e lishme apo jo, është e bazuar apo jo në prova, për të mos thënë pastaj që në të gjithë tekstin e aktit normativ, kufizimet që vendosen, sipërsa i takon lirisë personit, që ai nuk duhet të shkojë në njësi të caktuar administrative, apo duhet të qëndrojë kufizuar në qëndrimin në një njësi administrative, apo nuk duhet të dalë jashtë shtetit, apo ku diun deri në bllokim të pasaportës, i gjithë ky kufizim bëhet mbi bazën e dyshimit të arsyeshëm, e kemi thënë dhe më përpara pranvera, bazuar në element të faktit, por jo në element të provës, ndërkohë që të paktën kur flasin për kufizim të lirisë personale, referuar dhe nenit 5 të Konventës Evropiane Drejtave të Njerëzit, kjo nuk mund të bëhet vetëm mbi bazën e fakteve. Kërkohet një proces i rregullt, kërkohet që personi të pyetet dhe në fakt nuk parashikohet fare pjesëmarrja e tij në seancën gjyqësore ku do të bëhet vlerësimi i kësaj mase të kufizimit personal, nuk parashikohet drejta e tij për të mbrojtur, për të parashitur prova, pra i gjithë procesi kufizohet me pjesëmarrjen e prokurorit mbi dokumentat që ka vendosur në dispozicion OFL-ja dhe më pas me vullnetin e gjykatës. Dhe për të bërë një dallim me ligjin antimafia, sepse kam dëgjuar me shumë vëmendje deklaratat e dieshme të ekzekutivit ku thuhet që ky lloj mënyre rregullimi pak a shumë parashikohet dhe në ligjin antimafia. Pra nuk është se kemi ndonjë kufizim të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Por në fakt ligji antimafia është një ligj që fokusohet kryesisht te kufizimet me natyrë pasurore. Këtu nuk kemi vetëm kufizimet natyrës pasurore. Dhe të lëvizjes. Dhe të lëvizjes dhe lirisë personale, një nga të drejtat dhe liritë më të thelbësore të parashikuara në Konventën Evropiane të Drejtave të Njerëzit dhe në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Mezi u arrit. Dhe për më tepër tek ligji
ligji antimafia, rolin kryesor, do të thonë organi lider i cili merr, heton, vën në lëvizje procesin, vën në lëvizje gjykatën, është prokuroria. Në rastin konkret nuk kemi prokurorinë, kemi një strukturë ligjzbatuse nën ombrellën ekzekutivit, nën ombrellën e policisë së shtetit. Dhe prokurori duket sikur është i varur pikërisht nga këto informacione që OFL-ja i vendos në dispozicion dhe e ritheksoj në dispozita të caktuara, nuk i parashikohet e drejta prokurorit, sikurse është neni 10 që t'ja kthejmë mbrapsht OFL-s apo ta rrëzoj kërkesën e tij. Pra duket sikur prokurori është aty thjesht formalisht për të marrë dokumentacionin nga OFL-ja dhe për ta përcjellë në gjykatë. Apo tek ligji antimafia ne kemi marrje të provave dhe në seancë gjyqësore, do më thonë gjykatës i jepet një rol proaktiv dhe i jepet një rol garantues në drejtim të respektimit drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Procesin në gjyqësor tek akti normativ për kufizimin e lirisë personale është një proces i cili është i kufizuar nga dokumentacioni i vendosur në dispozicion nga OFL-ja dhe gjykata nuk është një autoritet proaktiv në proces për të marrë dhe provat të tjera të cilat mund ta çojnë në një vlerësim të kundërt nga vlerësimi i OFL-s. Është i kufizuar deri këtu. Mirë, kemi pasur ne deri tani institucione, kuadër ligjor për të goditur krimin organizuar dhe domethënë ai ishte i nevojshëm për të bërë gjithë kjo paketë? Patjetër që kemi patur, domethënë dhe zhvillimet ishte vullnet edhe sot. Pasuritë e hajrit që ka qenë iniciativa e parë që është ndërmarrë ndaj KÇK-s mund të ishin sekuestruar ose mund të ishin ndërmarrë nisma edhe pa u ngelur në emra konkret ose në çështje konkrete, po për të kuptuar nëse deri tani mund të funksiononte apo jo. Ka një ironi të madhe në gjithë këtë diskutim, sepse nga njëra anë shtrohet fakti që gjykata dhe prokuroria nuk ka qenë eficiente për të sekuestruar këto pasuri dhe për të zbatuar ligjin antimafia dhe nga ana tjetër prezantohet ky akt normativ, po sërish thuhet që nuk do të jetë OFL-ja struktura me atribute vendimarrëse, po do të jetë prokuroria dhe gjykata. Atëherë nëse do të jetë prokuroria dhe gjykata dhe patjetër që s'mund të jetë OFL-ja sepse nuk mund të jepen atribute 100% me natyrë vendimarrëse, pse lindi nevoja e miratimit të këtij akti normativ, sepse ne kufizime të natyrës pasurori kemi dhe tek ligji antimafia. Unë ritheksoj që masat parandaluese nuk mund të shikohen të ndara dhe të shkëputura nga masat me natyrë goditëse. Që në momentin e parë që strukturat e specializuara dyshojnë që personi ka kryer një krim të rënd apo është në hetim dhe për këtë arsye duhet ti kufizohet liria personale, çdo gjë do duhet të kanalizohet nëpërmjet organit të prokurorisë, i cili është organi që kryen hetimet dhe ka të drejtën për të filluar procedimin penal. Pra, nuk mundet që këto masa parandaluese të shikohen të shkëputura nga veprimtaria hetimore e prokurorit. Nuk mund të jetojmë paralelisht në dy realitete të ndryshme, sepse të dyja këto realitete në fakt kanë një qëllim madhor dhe qëllimi madhor është lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Pra, është vendosja përpara përgjegjësisë penale çdo personi i cili është i dyshuar se ka kryer një krim apo mund të kryejë një krim. Që në momentin që ti ke dyshime se personi do të kryejë një krim tjetër, do të thotë që kemi një krim në tentativë. Duke qenë se është një krim tentativ, menjëherë duhet fillojë procesi penal. Pra, ky akt normativ është atipik për sistemin ton ligjor. Ky akt normativ parashikon koncepte si kufizimi i lirisë, sekuestro apo konfiskimi, të cilat nuk janë të njëjtat koncepte që ne gjejmë në kodin e procedurës penale. Dhe kriteret dhe kushtet në cilat vendosen këto tri kufizime nuk ndjekin kriteret që parashikon kodi i procedurës tonë penale dhe gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj ka vlerësuar në mënyrë shumë decizive faktin sa i harmonizuar është legjislacioni. Pra ne sot kemi krijuar një akt normativ që krijon konfuzion në drejtim të asaj që quhet sekuestro, kufizim i lirisë personale dhe konfiskim, duke i përdorur këto koncepte në një linjë krejtësisht të kundërt në vlerësimin tim me konceptet që gjejmë në kodin e procedurës penale. Dhe nuk mundet që dalim publikisht dhe të themi që këto koncepte që kemi ke akti normativ i kemi në funksionin parandalues dhe këto koncepte që kemi në kodin e procedurës penale i kemi në funksion të hetimit dhe të procedimit penal.
Pse? Sepse sa kohë subjektet që parashikohen që do t'i nënshtrohen këtij akti normativ janë subjekte që kanë të bëjnë me, që kanë kryer vepra penale në fushën e krimit organizuar apo janë persona nën hetim, e ritheksoj pranvera, çdo gjë do duhet të kanalizohet në funksion të hetimit dhe të procedimit penal. Në vlerësimin ton, operacionit forca e ligjit i jepen atributet natyrës gjyqësore, madje në raste emergjente, OFL-ja ka të drejtë ta marrë vetë masën e kufizimit personal dhe masën e kufizimit pasuror të sekuestros dhe kalon një periudhë kohore e caktuar deri në momentin që ajo do të bëhet e vlefshme nga gjykata. Dhe këtu jemi të gabuar, pra përveç atyre argumentave që unë thash më përpara që prokurisë e gjykatës nuk i lihet shumë vend për të hetuar dhe për të gjykuar mbi provat e nevojës se pse lindi ky kufizim, nga ana tjetër vetë OFL-s i jepet atributi pikërisht që në raste urgjente t'i marrë vetë këto masa. Për të mos përmendur gjithashtu dhe problematikat që paraqet në nenit 33 i aktit normativ, sepse OFL-ja pa një vendim prokurorie dhe pa një vendim gjykate mund të marrë akses tek operatorët elektronik, do më thënë tek operatorët telefonik dhe të rrjetit të internetit për të marrë të dhëna të cilat mundet të cënojnë privatësinë e këtyre personave, të subjekteve. Pa një vendim gjykate. Do më thënë deri tek email, numri personal i personit i cili përcakton dhe vendodhjen e tij. Dhe këtu ka dhe një vendimare të gjykatës së Strasburgut ku këto lloj kufizimesh janë kufizime të cilat mund të vendosen jo vetëm në kuadër të një hetimi apo gjykimi penal, por duhet vendosen në vendim të organit të procedimit penal, pra me vendim të organeve të sistemit të drejtësisë. Neni 33 i jep të drejtën OFL-s që të ketë akses të drejtë për drejtë në këto të dhëna personale të cilat disponohen nga operator telefonik apo nga operator të internetit. Dhe t'i përdorë ato më pas. Dhe t'i përdorin ato. Po, tani, është prezentuar si një paket e cila do të ketë në fokus prokuror, gjyqtar, njerëz të cilët kanë lidhje me botën e krimit edhe të korrupsionit. Këto janë subjektet apo gama e njerëzve të cilët mund të jenë prej themi një pakete të tillë shumë e madhe se sa kaq? Në subjektet që akti normativ parashikon, por edhe tek akti më hershëm që qarkulloi në media, në asnjë rresht apo paragraf nuk përmendet subjekt të posaçëm, gjyqtarët apo prokurorët. Por përmenden persona të dënuar me vendim të formës prerë, persona nën hetim, persona të dyshuar se mund të jenë të përfshirë në vepra penale të natyrës terroriste. Pra, subjektet janë të kategorizuara në 3 lloje subjektesh dhe përveç këtyre subjekteve përfshihen dhe personat e lidhur me këto subjekte që mund të jenë të lidhur për shkak të marrëdhënieve familjare, marrëdhënieve të kushqisë apo të marrëdhënieve të biznesit, që edhe shtrirja e efekteve të ligjit te kjo kategori është problematike në vetvete. Pse? Po të shikojmë masat e kufizimit të pasurisë, si fillon procesi. Procesi fillon që brenda 48 orëve të gjithë subjekteve të dyshuar që OFL-ja ka diskrecion për të vlerësuar se kush janë këta subjekte dyshuar, nuk e kanë diskrecionin organet e sistemit drejtësisë, duhet ishte e kundërta, sepse dihet që në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit një rol proaktiv ka organi prokurorisë. Në rastin konkret është OFL-ja që identifikon dhe vlerëson se kush do të jenë këta subjekte. Dhe këtu mund të kemi doza të subjektivizmit dhe të mungesës së panshmërisë apo dhe të keqpërdorimit. U vendos një afat 48 orë këtyre subjekteve për të provuar burimin e lishëm pasurive të tyre, mënyrën se si janë krijuar këto pasuri dhe për të bërë deklarimin vjetor të të ardhurave dhe të pasurive të tyre. Afati 48 orë, përveç pjesës së argumenteve që unë referova më sipër, është tepër i paarsyeshëm, është një afat shumë i shkurtër dhe vetëm po ta krahasojmë me legjislacionin e vettingut, ku gjyqtarëve dhe prokurorëve u është lënë në dispozicion një afat për deklaruar pasuritë e tyre, minimumi që parashikohet është 1 muaj dhe mbas 1 muaji këto subjekte kanë pasur mundësinë që gjatë procesit vettingut të korrektojnë informacione, fakte apo të dhëna të lidhura me deklaratën e tyre të vettingut, për shkak se dihet që si qenie njerëzore nuk jemi të pagabueshme dhe kushdo mund gaboj. Ama sa mund gabohet në 48 orë?
mund gabohet shumë. Pra, gjyqtarët dhe prokurorët si kategori e posaçme nuk parashikohen në mënyrë eksplicite në këtë akt normativ dhe nga ana tjetër mënyra se si subjektet që bien në diskrecionin e këtij akti normativ, në rregullimin e këtij akti normativ, u lihet një afat tepër i paarsyeshëm dhe që mënyra se si identifikohen më pas të subjekte është krijon baza për subjektivizëm dhe mungesë pamshmërie apo dhe objektiviteti nga OFL-ja. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbar.